Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në hapësirën e aktualitetit këtu në NTV Televizion. Do të ndalemi sot tek vizita që do të ketë pikërisht Volodymyr Zelensky dhe tek organizimi i një samiti për Ukrainën. Pritet që të vinë në Shqipëri, do të qëndrojë për 2 ditë rresht në datën 28 dhe 29, ku do të diskutohet jo vetëm për Ukrainën, por edhe për rajonin. Ajo që është pyetja e ditës është çfarë po ndodh, ndërkohë kemi patur një deklaratë nga Macron, kryeministri Francës, i cili i ka ngacmuar disi dhe ka thënë që NATO ndoshta do duhet të hyjë në territorin e Ukrainës nëse Kremlini do të mposhtet nga rusët, e menjëherë ka patur një reagim edhe nga pala ruse, e cila ka thënë se nëse NATO do të prek Ukrainën, atëherë rusët do të fillojnë pra të kundër përgjigjen dhe pse jo, rajoni mund të trazohet seriozisht. Megjithatë, menjëherë ka patur reagime nga Bashkimi Evropian që NATO nuk do të jetë e përfshirë pra në Ukrainë dhe nuk do të hyjë në Ukrainë, edhe pse Volodymyr Zelensky kërkon mbështetje maksimale, qoftë nga Amerika, qoftë nga Bashkimi Evropian pra për Ukrainën, ku ndimat nuk kanë munguar dhe me sa kuptuam edhe nga vizita e Blinken në Shqipëri, duket se Shqipëria ka qenë një ndër 10 vendet që ka kontribuar më tepër për Ukrainën. Me mua në një lidhje Skype, eksperti i sigurisë Fation Softa. Përshëndetje, zoti Softa. Përshëndetje, faleminderit. Bëra një hyrje gjatë për të kuptuar se çfarë po ndodh dhe për të kuptuar që këto vizitat nuk janë vizitat rastësishme, pra fakti që do të mblidhet një samit në Shqipëri, fakti që do të jenë të gjithë krerët e, le të themi, e Ballkanit Perëndimor, por edhe prezenca e Ursula von der Leyen në këtë samit, çfarë po ndodh? Sigurisht që është shumë, do më thënë, ose takimi, është shumë rëndësishëm, fakti jo rastësor që zgjidhë Shqipëria her pas herë takimet të veçanta të Bashkimit Evropian dhe të faktorëve tjerë, duke i dhënë një rol shumë të rëndësishëm Shqipërisë, pozicionit saj dhe rolit të Shqipërisë në sistemet jo vetëm mbështetëse ndaj aliancave, aliancës perëndimore, NATO-s dhe alatit tonë të madh, Shtetet Bashkuara të Amerikës, por her pas herë dhe në momentet që Shqipëria ka pasur kryesinë e Këshillit të NKB apo drejtime të tjera që kanë pasur në kuadrin e sistemi të rotativ të drejtimit të Këshillit të Sigurisë të rëndon dhe njëherë për rolin e veçantë dhe qenurit konstant të politikës pro-perëndimore të Shqipërisë. Kjo është shumë rëndësishme sepse çështja e Ukrainës tashmë është kthyer në një shqetësim, nuk është vetëm një luftë frontale me Rusinë, është dhe një luftë ekonomike, fakti që kërkon kaq shumë para dhe financime dhe armatime dhe Ukraina në vitin e dytë të saj është moment të vështirë për sa i kërkon mbështetje, jo vetëm mbështetje ushtarake që kërkon her pas herë Zelensky, por mbështetje kryesisht me armatime dhe me financa. Bllokimi i miratimit në Kongresin Amerikan, vështirësitë që u krijuan Ukrainës, mundësia që vetë dhe Bashkuarët e Amerikës përshkojnë drejt një fushate presidenciale për zgjedhjet për presidentin, dy qëndrimet ndryshme të Bidenit apo të politikave të Bidenit me kandidatin potencial të të djathtës pra Republikanin Donald Trump, i cili ndryshon ose hedh herë pas here shqetësime për kampin e NATO-s, i cili thotë që nuk do të japim mbështetje dhe mbrojtje atyre vendeve që nuk paguajnë paratë për mbështetjen sipas buxhetit të përcaktuar në marrëveshjet midis anëtarëve të NATO-s, e tjerë dhe sidomos lufta e Izraelit me Hamasin dhe lufta potenciale e mundshme në një situatë tepër të rrezikshme që është vetë Kosova rrezikuar nga Serbia, po jo vetëm Kosova, po edhe Bosnia, Malizi ka vështirësi e tjerë, atëherë në ky samit ka shumë rëndësi lidhur me aliancën tërësi për të krijuar një lloj uniteti të grupit të NATO-s dhe për të përcaktuar strategjin apo taktikat që duhet ndjekin lidhur me mbështetjen e Ukrainës, por edhe me zgjidhjen e krizave.